lanë gjithë shka në për botë, në për Evropë, dhe erdhen në bashkangjitën ushtarëve të ushtrisë qytetare të Kosovës, dhe bën të mundur lirinë e Kosovës. Asa është madhështore kjo, tepër madhështore. Shumë. Prandaj, kemi bërë gjën më të vogël për ta, ne kemi bërë këngë për ta, por unë mendoj që duhet bëhet shumë, më shumë për ta. Ju kujtohet viti 2007 në Kumanov. Ne kemi shumë projekte të përbashkëta që kanë patur fatin dhe kënaqësinë me të madhin Ilir Shaqirin dhe shumë artistë të tjerë, por e theksoi Ilirin pasi që asnjëherë jo që nuk ka refuzuar, por ka bërë të gjitha përpjekjet që të jetë pjesë e projekteve që kemi bërë qoftë në Maqedoni, në Kosovë, por edhe sidomos në diasporë, të cilët do i përmendim. Po do të ndaloj në Kumanovën, ku bëm një koncert me disa artistë që vinin në studio në show-t që kisha në bashkëpunim me televizionin shtetëror të Maqedonisë dhe ju ishit i ftuar special. Bëm një koncert në sallën e madhe të Kumanovës, e cila zinte diku 1200 vende. Por sallë e bukur shumë. Po, sallë e bukur shumë. Por më njoftojnë që koncerti ka rrezik të mos mbahej sepse jashtë sallës prisnin edhe 5000 veta për të futur në sallë. Me miq lokal të Kumanovës u arrit një pajtueshmëri që në një të ardhmen të bëjmë një koncert tjetër në sallën sportive, pasi që ajo sallë për 1200 vetave nuk përmbushte nevoja dhe kërkesat e mëdhaja të artë dashësve nga Kumanova. Gjithmonë e theksoj të artë dashësve nga Kumanova se janë me të vërtet artë dashës të flakt, dhe sidomos ku bëj fjalë për Ilir Shaqirin. Dhe më kujtohet momenti kur ju ftoi në skenë dhe në kohën kur këndon këngën. Ai moment ka qenë shumë prekës, sepse në momentin kur ke filluar të këndosh këngën për komandant Kumanovën, faktikisht e gjithë salla u çu në kamp.